gjë. Hajdeni në skenë. Fort publiku me Eduard Trokitje, të katër kanë ardhur për takim me prindrit. Janë katër prindër. Janë katër prindër të cilët kanë ardhur të marrin fëmijët e tyre në shkollë. Keni zakon që mbureni për fëmijët tuaj. Egi, djali jut është pak ndryshe nga tjerët. Shpirti babit, i qa dorën dhe mësuse të shabën. Jo mësuse në... I qa. Bravo, aty. Aty, te prapanica. Vënoha ka shumë këta. Juve të e para cë e keni? Jo, tek e para e. Unë e kam tek e para uë. Po juve të kush e pare keni? First of all, interesojmë për të ardhme në fëmive të mi, që që sigurisht i fëmija im mund tjetë vetëm i pari, nuk mund tjetë ndryshe, sepse vjen nga meshët cëtës. Më falni që ndërpes kohë i shumë djesë. Jeni anglisht folës? I have sex with men. Very well, very well. I have sex with men 2 ose 3 në ditë. Veta në palestër, pra ndaj edhe. She's the guy that ka morë via Europe News Now. Më falni, se... Ju në fakt jeni zonjë, se kuptoj se keni fëmijën të, po që njeni si zonjush? Oh, falem derit. Po që njeni që të kapë dytë? Mund të pjesë, si quhet vogëlushi juaj? Ah, Gjezeldinjo. Gjezeldinjo? Po, Gjezeldinjo. Asa emër egzotik. Shumë egzotik. Shumë egzotik. Po, më falem. Gjezve për shkurt, a? Jo, Gjezi. Po juaj, si quhet? Juaj. Qunim? Po. Fëzi. Më falni, është bashkim emrash? Urdhro? Bashkim emrash? Bashkim emrash emri Fëzi? Po. Po, e ka pasur mamaja Zina, babaj Fëndë. Dhe ja kemi bërë Fëzi. Nuk e ka Fëzi më gjatë ka Fëndez. Wow, shumë emër interesant. Është po, se ja kemi vën nga gjyshi, se ka pas Hafëz. Edhe gjyshe ka pasur Andone dhe vërë Fëndez. Kombinim shumë i mirë. Jo, se i morëm rokjet këshu, nuk është se morëm një rokje këtej dhe të gjëshkonin. Morëm, ishte Afëz me 3 rokje dhe Andona me 6 rokje dhe thamë, kujti bje 10 asheve rate, fë, zi, nde. Po bashtinglorët ku i latë? Po bashtinglorët ku i latë? Nuk karën, si ju lutëm. Po juve zotri? Juve zotri, si quhet vogëlushi? Djale keni? Si quhet djale juaj? Hamo, do nëjë thua që apo t'i hitë? Emrin. Si ka emrin? Po ti, më fani, më zhjo, e që mëndu ti... Po ju a thash mërë zotri! Po ti zdi emrin e djalit, me ndojës për emrin e djalit ti. Po kjo? Ora, po ta thash mërë zotri, e ka emrin... E pra, si e ka? Si e ka? E ka... Hoxha. Qfar emri? E mo djalit emrin... Sa ka nevoluar kohra... Po bërë në eksun tjetër, vëja... Jo me shumë i bugërës, më përqenjë gjetja, po bërët një gotë vë janë emrin përc-përc. Sëpse, kjo është një emrë kontemporan, do me thënë. Shumë kontemporan. O, hajtë të babi. Po juve si quajni? Në më në rratë. Juve si juaj quajnë djalin? Erion. Shpjemë. Qa emri? Pa kuptim, do me thënë. Erion? Po që janë të emra, po që janë të emra të vjetër këshu mërë zotëri. Po që janë të emra, këtë një gjetë e mërë burë. Athë. Athë. Artur, do më thënë. Athë. Thjesht, Athë. Athë.
Athë, jo po bathë. Më falni, sa vjeç është djali? Djalim. Djalim është, jemi në klasë parë, mi shoqë, ç'është kjo pyetje? 7 vjeç është. Po, mund të ishte edhe 6. Pyet edhe ti për mirësjellje, sa vjeç e ka djali? Po, a di si është ai imi apo jo? A di si luan? I them, oh, është si njeri. Wow. A di si është? Kur i flas, më dëgjon. Interesant. Mashallah, mashallah. Qenga, qenga, si ajo, kur i lidh, ikin, kur i zgjidh, rin. Unë i thërë për shepo, oh, a i më përgjigjet, a i më përgjigjet. E thëm, babi. Sepse i thëm, mos shko asë një, dëgjohëm, mos di për jashta, sepse ne të fortit në rahjë. Dhe e ka kuptuar dhe, rrim e babi. Ata të fortit në nëzive një edhe në qështë e vërteta. Po kërë keni largë, si flisni, se nuk dëgjohet, dhe largë. Je duhet një vajsi të pak në flisni, përc, përc, përc. Po, do t'a bëjt. Do t'a mendojnë bashkë me bashkëshorten dhe do t'a bëjt. Kur është në banjo, si e thret? Kur është në banjo? Ti si a bërë kur është në banjo? Hyt brënda dhe... Ke qenë babi sa mirë pas ke bërë sot. Kjo që thua ti për djalin tënë, shumë inteligent që nga po sështë asgjë. Të shikosh fëndezin tim. Ej, e disa është 13 vjeç. Në klasë parë. 13 vjeç. Shiko, e disa i mënë që është më 13 vjeç. Merë telefonin, është shumë fosh një e bukur. 13 vjeç. Merë telefonin dhe di për qa është. E vëkshu, halo, halo, thot. E di se janë këtë breziri. Bravo. Bravo. Gjanë mua për është ai shoku jonë ai. A i qenë ka, hajtë nëjse, vazhdo. Po, po, Gjezeldinjo, Gjezeldinjo e im. Gjezeldinjo. O, si është, haj, mami, Gjezeldinjo në ke bërë. është 15 vjeç, në klasë parë, dhe një dit, më kërkoj bukë. He? Edhe unë, fapja dhash bukën. Po si e për typi bukën? E për typi, e? Fati, po. Uaaa. Shmi që e për typ vetë bukën e parë. Po, janë i ka tërbuar interneti, ka tërbuar interneti. Po, a imi. A imi s'le dy gurë bashku, po pa dy gurë i hapë, që nuk i le, ka si vesë. E ti që bën a imi, a imi, a imi, nuk fle në banjë, mërë për qamet. Ua? Vetëm në dhëmë të gjumit do. Të mërë. Sa e zgjuar. Ti e që nga inteligent. E ti se më tha një ditë. Shumë i zgjuar. Më pijet ujë, më tha. Ua, ama ja. Ama jo ta si jo bërë. Gënje, nuk ka mundësi tjetë ka që zgjuar. Zulli që to ka metje para herë që shof, do me thënë. Nuk ka kështë. E pas ka thënë? I qova ujë dhe pas taj kur piju, tha, nuk më pijet më. Kur piju? Po, mbas i piju. Që fa, je zgjuar. Sigur, e pas ka bërë me Einsteinin o grojë aute që nga. Po, e pas ka pijem grojë, unë duke të këtë e moni kjo. Qo? Ore, ti se të lam këshu ty. Qoro? Pa edukat. Turpke. Sa vje që ke vajzën ti, Erionën, që kisha jo? Djali. Djali. Erion. Erion. Ty ditësh. E kam pritur me hormone. A, e ke rritë hormone dhe e ke nxerë aty në kratë lushin së të shesësh, kur kalëm në autobus, shesin perime. Jo, po në Bagdatel. Djali mu pranua në Harvard, nuk është dosi do kështë si fëmijët e juaj. Shikon ti. Avashti, avashti, Harvard dy ditës ti, avashti. Familje me dy ditës. Avashti, po si qe ka shtu pëse të Harvard për dy ditë. Për dy ditë për dy Harvardi. Pa e ti të beshurën, po qatë ti të beshurën. Se? Që po që po që fa? Na falë! Na falë të tamë... Dini jashtë, urgent! Ma, na falë... Dini jashtë! Donëm i donëm, dini jashtë, fokë! Thuaj... Si jam bërë të bërë të shokë me fëmbezi! Freezer! Pa, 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 të padurushëm!